Thoshte njëri për i të moqëmve, la ahmilu hemmel i gjabeti, innema ahmilu hemmet duai. Thot, duke kam hallin, a do të më përgjigjet apo jo? Unë hallin e kam që të inspirohem me bo dua. Po njeriu është i vogël, me të gjitha kuptimet e vogëlsisë, edhe gjithmonë shef interesin, si të më përgjigjet, si të më pranohet. Përpara se të shkosh këtu, ti duhet të jesh i edukuar me të bërit dua gjithmonë. Ti duhet të edukojsh veten tate me dua. Për këtë arsye transmetohet prapë nga të parët tanë se kanë thonë, kur Allahu nuk më përgjigjet, unë kuptoj 3 gjona. Kur Allahu nuk më përgjigjet, unë kuptoj 3 gjona. Se nuk është momenti, se ndoshta nuk e kam merituar, se ndoshta Allahu ka përgatit diçka më të mirë se sa duaja ime. Dhe kjo mbështetet edhe një hadith që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kur ndonjëri për jush lutesh, ndodhin 3 gjona, ose e merr përgjigjen, ose Zoti mod janë ndron lutjen me një të keqe që do i binte dhe Zoti ja largon atë keqe, ose Zoti ja ruan shpërblimin e duas në botën tjetër. Kështu që nuk është puna a e marrim përgjigjen apo jo, puna është si ta edukojmë në veten tonë me qenë për atyre që i lutën Allahut vazhdimisht. E morëm apo nuk e morëm përgjigjen? E arritëm atë që deshëm apo nuk e arritëm atë që deshëm? Sepse nëse ne i lutemi Allahut vazhdimisht, realizojmë disa gjëra të bukura për veten tonë. E para, realizojmë tek vetja jonë faktorin e robërimit para Allahut, nevojës, varfërimit. Pra ti kur i lutesh, fjala lutje, dua në kupton të kërkosh diçka nga dikush që është mbi ty, lart teje. Për këtë arsye quhet lutje, ti je poshtë, ti je i dobët, ti je i varfër, ti je nevojtar, ti je lyps. Po lyps. Po lyps para Allahut. Kjo lypja përpara Allahut ti jep i pozicion shumë të lartë, ti ngren shumë. E nëse i lyp krijesave, bjerë shumë poshtë. Nuk i ndahet njeriu lypjes, e Zoti vazhdimisht i hap dyrë varfërie. Nuk i ndahet njeriu lypjes, derisa dali përpara Zotit ditën e Kiametit dhe s'ka pik mishi në shtyrën e tij. E kundërta me Allahun xhalla xhelaluhu. Ibnu Adem yagdabu in sa'altahu wallahu yagdabu in tarakta su'alahu. Thot njeriu mërzitet kur i lyp. E Zoti mërzitet kur nuk lyp prej tij. Atë duke i lyp Zotit, duke i kërkuar, po ndroje çik termin se term shumë, po ne jemi lypsa te Allahu. Lypsa Allah. Po një lloj lypje që ty t'jep lartësim,